Hello njerëz e përshëndetje hejtera. Unë jom Kinzi me flow shpejt si kur era. Jom djoli i Aslonit e jom dosti ngusht i kopës. Unë jom ishi bubit story ashëm i dekodës. Pe kallzoj unë e një storje që m'ka ndonë mu një tre ole. Një lidhje toksike që na prinin deri n'dorje. Ajo buba kojt mu pat bo si kur murtoj. S'mu je hek shakoj qa mi bo unë e odoj. Shumë net, pa gjë me nota do ke shumë e gjatë. Shoshni mbëj ke veç hona edhe ndurdhiz një duhan. Shtrit në krevet edhe syt kur drejnë tavan. Tu hi me një me t'filla tu menu unë dej sa ba. Kisha pasun jetë kojt për kur gjë unë s'kisha vy. I shkësha njerva bobës kur i thosha sot s'po vi. Natës feke nona tu menu ajo e shkret. S'dike ku o djoli, s'dike e e kom mund njet. E pota unë i duste e ajo u kon. I kom pas këtë litra qik, me to i kalun pes vjera. E të pata shumë për qifi e e dësha unë çdo dit. Menusha është shumë real e nuk um del një dit bitch. Pa prit me një mesazh mu prit. Me fol realitet që diti ke një si kur me mro kres. I shkon materialiste e kish në çdo moment. Tash ajo është e lirë, s'ko nevoj për asnjë sen. Unë jom ky, jom që jom. S'jom i keq e as i mirë, po nuk boj dëm. Unë jom real, deri n'dhe. S'm hakari ti qa bone, s'm hakari me konje. Unë jom ky, jom që jom. S'jom i keq e as i mirë, po nuk boj dëm. Unë jom real, deri n'dhe. S'm hakari ti qa bone, s'm hakari me konje. S'kum pos qef kur me bo disa, as e kum pos të naj het. Tash me full realitet, ky së dis po ky jom lef. Kom një lofte për vetën që kur një si kisha një. Kur s'jam shit ma fiki qa kum doshtu kon njeri. Shumë i ri unë e me vjet, me shumë sprova n'pubertet. Qa kom i këti kur se din, që pe kallzoj unë si shpejt. Kesh i ligun në shëndet, kom nuk musha unë me nejt. Po ta kogja shumë probleme, amo kreti kum kry vet. Ki kur u shti i rova, kogja fortune u gzova. Qa kalova se harrova, mo mos boni kësi manovra. Beso shumë unë e tentova, amo kur nuk u dozova. Në realitet unë nuk pajtova, me këto sene u adaptova. Halo kom shumë unë me fol, halo kom shumë unë me bo. Unë ja kom nis tash se di se kur o bom. Se unë i jo mor këtu, kom halo se ne me shtu. Ka pe merr ishtinin kry, për këtë sen unë nuk jap shtu. Unë jom ky, jom që jom. S'jom i keq e as i mirë, po nuk boj dëm. Unë jom real, deri n'dhe. S'm hakari ti qa bone, s'm hakari me konje. Unë jom ky, jom që jom. S'jom i keq e as i mirë, po nuk boj dëm. Unë jom real, deri n'dhe. S'm hakari ti qa bone, s'm hakari me konje. Që një story tjetër me to nuk um pos as dejtu. Dashurova shikim pot, nuk e dita që ke dreq. Në unë në fakt primin s'kisha pos kur fat njët. Për një me shumë e dosha, po foje ti kom unë vet. Tu po foli për bjondine, nuk e rruj fort nëse preket. U bëjke good girl, se dike që ja di për tekstet. Blokoj ke e shblokoj ke sa herë që ajo ka dosht. I thësha fort e du, veç kalu e u largu. Çdo loje ka një fund, po jo kret mund me përballu. Mu pat bo me nën tatu, e nuk musha me largu. Keq u patu dashuru, e ajo m'ka maltretu. Beso që veç ka dështu, e shumë let unë ka tradhtu. Që diçka për vetën që m'kam thon para do vjete. Ki me miti në zero, kër gjë s'ki me bo me jetën. E vërtet kur gjo nuk bona, ke mu bona kampiona. Këto e vërteton, ku ham riva unë qa meritova. Unë jom ky, jom që jom. S'jom i keq e as i mirë, po nuk boj dëm. Unë jom real, deri n'dhe. S'm hakari ti qa bone, s'm hakari me konje. Unë jom ky, jom që jom. S'jom i keq e as i mirë, po nuk boj dëm. Unë jom real, deri n'dhe. S'm hakari ti qa bone, s'm hakari me konje.